Shkrimtarit Bardhy Londo ju dha këtë të shtunë lam të mira e fundit. Ga ambientet e parlamentit, miq, koleg, të afërm dhe politikan, ndëruan shkrimtarin duke e kujtuar atë përmes veprave që la dhe ndikimin pozitiv që ai pati në shoqëri. Kemi mësuar ato lidhjen e fortë që duhet ketë estetika me etikën. Edhe Bardhy Londo besoj se edhe kështu ishte, një poet i angazhuar për ndryshimin. Vargjet e tij nuk e kanë humbur as sot aktualitetin. Jemi në momentin për të kujtuar poezitë për Kosovën kohën kur nuk shkruan të njëri. Jemi në momentin për të lexuar poezitë për dashurinë kur ai shkruan dashuria është një monument që duhet mbrojtur nga njeriu. Ndërsa politikanët do e kujtojnë Bardhy London gjithmonë si një person mbi palët dhe si një ur lidhse për bashkëpunim. Dhe ka shërbyer si një ur për të bashkuar dhe për të nxitur dialogun. Por duke na lënë një model të vlerë në politik, pajisa dhe një trashëgimi në kulturë edhe në letërsi. Reflekton të vetëm pozitivitet. Është humbje e madhe, jo vetëm për familjen, jo vetëm për miqt, por për gjithë shqiptarët. Bardhy Londo ndroi jetë të premten e 18 shkurtit, pasi prej kohësh vuante nga një sëmundje e rëndë. Ai do të prehet në varrezat e Tufinës, ndërsa veprat e tij do të mbeten gjithmonë të gjalla mes shqiptarëve.